بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تدروار لزر دموترا مسلما يبني براكت إفطار التنانت كالوان كتدت بكوارا ويتويم نموين أمض نموين رمضان نموين أمبل نموين شتعيد المسلماني jetën e vërtetë ka me adhurim dhe me madhrim. Jetën e vërtetë ka në islam dhe me islam. Kjo është jetë e vërtetë. Jetë e vërtetë është jeta që shion shpirti. Për jetën zemra, për knasit edhe trupi, për edhe mendja. Jetë e vërtetë është ajo që njëri e kuptan qëllimin e ardhjes e ti në këtë dënja, e kupton misionin e ti, për çka ka ardhur këtë dënja, për çka ka ardhur, e ai mision është me adhuru Zotin dhe me kënaqë shpirtin, dhe me jetu për Allah. Kjo është kuptimi i plotë dhe i shkurtër, por shumë i qartë e ardhe si njeriut në këtë dënja. Agjerimi i jetë zemrës, jetë e muslimanëve, në gjallën zemrat e muslimanëve në Ramazan, më shumë se sa jashtë Ramazanit. Jemi në prag të iftarit dhe erë fundi i kësaj dite të gjatë edhe të mundimshme për dike varësish prej punëve dhe situatave që i kanë pas. Por erë fundi, e çdo fund ne kujton fundin e përhershëm të kësaj bote, ne kujton vdekjen, fundin e kësaj jete. Dohet me vdek. La ilaha illallah. Mund tjetë kjo iftar i fundit. Mund tjetë edhe kjo ditë e fundit për neve, apo për dikënd në rozëllin të kësor. Për çdo ditë, për çdo minutë, për çdo sekundë, vdesin njerëzit katër anë të botës. Dohet me vdek një ditë. Ndoshta është kjo iftar i fundit, apo ndo një iftar tjetër, për ne, apo për dikën, jashtë një që a jemi këto. E të ne kujton, ditën e fundit, kur kemi dalë prej kësaj dënjaj, dhe më kemi dëshirë dhe shpresë me agjiru, por nuk mund është. Kemi dëshirë dhe shpresë Allahën me madhru, por nuk mund është. Së kurse që kemi dëshirë atje, me u falë, me lezu Koran, me bo punë të mira, nuk mund është, sepse ka arë fundi. Ke vdekur, edhe agjerim, kanë qef njerëzit me ba pasit vdesin, por jo, ka përfunduar. Andaj, të mundohemi të shfrytëzojmë gjdo ditë Zotit, dhe gjdo ditë iftar, që e presim iftarin, dhe presim syfyrin, ta falenderojmë Zotin shumë, që edhe një ditë agjerimi e qumë në vend. E që asil Zotit deri nesër, nuk e di, a që në smuj, a që në vdekje, a që ndë një bela, ndë një sprov, a jë mbetet në fshehtësin dhe në urtësin, e Allahot Azzawajal, e për neve mbetet të jemi të gatshëm, të balafaqohemi me kaderet, caktimit Allahot, por gjithësëse të shfryzojmë të të mira, të shfryzojmë këtë kohë që Allah në ka mundësuar, që të adhërojmë atë të bareke o tala, në ju që mësë të ndohemi nesër, të shka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallem, shfrytëzoj jetën tënde para vdekjes. Shfrytëzoj jetën para vdekjes, sepse vjen vdekja, e dohet pastaj me dalë, para të madhe të Allah, e sa njëri ju vdes, dhe nuk mërë me veti kur gjënë Zotë. Për pas gjënahëve ti në la ilaha illallah, as një hajrë kun nuk të ka. Sa njëri ju vdes, po një dit agjerim, njëtën e vetë nuk e ka ba. Sa njëri ju vdes, një herë etja nuk e ka kapluar, në bust e ti një kë kanë tha, dhe goja ti si ka terë për Allahun Azzawajal. Sa njëri ju vdes, dhe ka kaluar Ramazani, prantina dhe prandere sti, si kur era që kalan, por ajë nuk i ka thonë Ramazanit,
mirë se erdhe, mja qelë derën e shpis, dhe derën e zemrës, dhe derën e oborër, dhe derën e dhomës e të sofrës, dhe me thonë ti e këto, ti ke arë për mu, e ambel dhe i shtrejt i ti, do të shfrëzoj ty në maksimum, se Allahut ka që për mu. Allahu na mundësof, ta shfrëzojmë gjdo minut, të jetës tonë, në adharim të Allahut, azze u gjelë, në njërë që mësë të pëndohemi, nesër kur dalim për Allahut, për ditët, edhe muajt, dhe vitët dhe kohën e humbër, në diqka qka nuk në gjindet ditën e kiametit. Allahume amin, Zotët e në mësë miri, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Ramadan, Ramadan.